Trädet med par, opinion i publik, i vet om i gyrokassa på en gjithë Shqipërin. Kun jof në përmjet medjave me deklarat të deputetit Televizje Socialiste për i degrim të qarë kur gyrokassa Zotis Vajnjiktaro, ku drejt për drejt, apo me disreshtave, aguzonde drejtuese dhe lartë të policisë të qarë kur gyrokassa, për angazhimit politik të kësaj kupole, pra të këtyre drejtuese në zgjedhjet e ardhshme parlamentare, për mungesën e rendit të sigurisë në Tropull, për implikimin e segmenteve të policisë në mbjelljen e kanabisit dhe për bashkëpunimin e tyre me element kriminal. Partia Demokratike Dega Gjirokastër i pranon këto akuza, por themi që Zoti Tavo është i vonuar. Partia Demokratike ka denoncuar aferën e policisë shtetit, lidhjet e saj, segmentet e saj, me mbjelljen e kanabisit në qarkun e Gjirokastrës, që në Zanafil, por Zoti Tavo e eshti. Partia Demokratike është dakord që policia e shtetit sot po bëhet gati që të implikoj segmentet saj, strukturat saj, deri edhesisht a Zoti Tavo të inkriminuarit për të manipuluar zgjedhjet dhe për favorizuar njërën parti, pra partin socialiste që është në pushtet, në dëm të forcës tjetër LSI-s të Zoti Tavo, por ne themi në dëm të gjithë partive politike shqiptare dhe votuesve shqiptarë. Zoti Tavo akuzoi policinë e shtetit se është e paaftësisht të siguroj rendin dhe qetësinë publike në Dropull, por në themi se kjo është e pamjaftueshme. Jo vetëm në Dropull, në të gjithë qarkun e Gjirokastrës kanë filluar vjedhjet masive. Në fshatin Andonpoçi janë vjedhur deri e lop përveç banesave dhe pronave të tjera private dhe publike. Në qytetin e Gjirokastrës janë me 10 rajnësi tregtare, të cilat kanë qenë pre e ajdutve ordiner që policia nuk e ka kapur. Dhe nga nga tjetër, ne shikojmë që policia në adhuron spektakl mediatik në nënkujdesin e drejt për drejt të ministrit të brendshëm Zoti Sajmi Tahiri, që të kapen gjitha ta që ja u ofrojnë pra policëve 10 apo 15 mijë lek të vjetra në formë rushveti. Pra, nëse policia në jep këtë spektakl, nga nga tjetër, ajo lejon ajdutët, lejon trafikantët e drogës, lejon trafikantët e mëdhenj televizin ndeshëm i Gjirokastër, dhe kjo nuk është policia që duam. Shqetësimi jonë dhe gjithë qytetarëve ka të bëjë me zgjedhjet e ardhshme politike, ku, ashtu siç e kishim paralajmëruar, të i gjithë ky kontingjent që u kontrollua dhe u menaxhua nga drejtuesit e lartë të policisë në Gjirokastër, ashtu si shtojnë qytetarët kudo që jemi në të gjitha ambientet e saj, ashtu siç akuzoi deputeti, dhe kjo është shumë e rëndë për një shtet, po përgatiten që të manipulojnë zgjedhjet. Dhe ne të gjithë së bashku duhet të bëjmë blok për të ndalur këtë dhe do të bëjmë me të gjithë qytetarët. Por unë them që Zoti Tavo do të ishte më i sinqert akoma, nëse do të vazhdonte edhe një herë për sjatjen e tij për abuzimin, për ata që abuzojnë me detyrën, për ata që abuzojnë me përgjegjësitë që ju ka ngarkuar qeveria apo besimin që ju ka dhënë qytetarët. Dhe le ta fillojmë me radhë. Çfarë mendimi ka deputeti i Lëvizjes Socialiste Zoti Tavo për spitalin e Gjirokastrës? Për drejtorin e saj, ku ky spital, në këtë spital nuk gjen ilaçe, në këtë spital nuk ka ndroje, ku në këtë spital ka një administratë fryr militante. Çfarë, cili është mendimi i Zotit Tavo për këto mbi faturime që vijnë nga OSHE-ja mbi qytetarët, të cilët ankohen për ditë dhe thonë se po ju marrin shpirtin, po ju heqin dorë nga vakte për të kushtuar lek e për të paguar se përndryshe do të kalme në burg. Cili është mendimi i deputetit Tavo për abuzimin që bëhet me ujësillësin në Gjirokastër, ku linja e re e shtruar ditët e fundit, muajt e fundit, po shkon deri tek shtëpia e qytetarëve, po shkon deri pranë apartamenteve dhe ju thonë që pjesën tjetër lidheni vetë, me një kosto shumë të lartë, nga 50.000 lekë të vjetra deri në 150.000 lekë të vjetra. Ku do të gjejnë këta qytetarë të papunë këto para që të lidhin ujin që ujësillësi e ka quar vetëm pranë shtëpisë të tyre. Nga nga tjetër, qytetarët ankohen për pagesat e ujit, sepse në vënd të mbushin qistemën e ujit, mbushin atë me ajer, dhe në vënd të 4 metrë kub ujit, në qistemën është 1 metrë kub e gjusëm ujit, e pjesa tjetër është ajer që faturohet. Qa mund të nga thot deputeti për këtë abuzim që bën pushteti dhe drejtuesi e saj? Qfar mund të nga thot deputeti për abuzimet që bën bashkia Gjirokastër, e cila e ka jashtë kontrolit tërësisht
qytetin përsa i përket pastrimit, kanalizimeve, rrugëve, investimeve të pambyllura. E pra, do të ishte më i sinqertë deputeti nëse do të vazhdonte përsjatjen e tij dhe do të akuzonte me emra. Edhe segmentet në policinë e shtetit kanë një emër, dhe ai emër është drejtori i saj, Aranit Arapi, i cili duhet të largohet një orë më parë. Dhe nëse do të ketë zgjedhje lira të ndershme, ky dhe kupola e tij, gjithë establishmenti i tij që ka krijuar këtu në Gjirokastër, ashtu si 70 deputetë implikuar edhe me trafikantë ndryshëm, duhet të ikin një orë më parë. Dhe mos të bëhej sikur Sajmir Tahiri nuk di se çfarë ndodh me policinë e tij. Dhe të dash zotit Tavoj të sugjeroj zotit Sajmir që t'i mësoj zotit Arapi se si të bëj punën policia dhe mos merret me politikë. Jo, ai ka ardhur me një mision të caktuar këtu nga vet ministri i Brendshëm pikërisht për këtë punë, për të grumbulluar paranë e drogës dhe për ta çuar në kupolë në Tiranë, për të organizuar gjithë këtë segment kriminal për të manipuluar zgjedhjet dhe për të kriminalizuar ekonominë e Gjirokastrës dhe për të rritur varfërinë. Unë nuk kam parë qeverinë në botë që të ndërtojë një strategji se si të varfëroj ditë për ditë shumë e më shumë qytetarët e saj. Dhe kjo është qeveria e jashtëquajtur e Rilindjes. Pra, nëse zoti Tavoj preken interesat në një çast, ai duhet të reagojë vetëm në atë çast, por duhet të reagojë realisht gjatë gjithë vitit, për ditë, për gjitha padrejtësitë, nëse LSI-ja në Gjirokastër quhet vetëm pastër dhe jashtë këtyre aferave. Gjithsesi le të jalojmë gjykimit të qytetarëve të Gjirokastrës për këtë reagim. Por ajo që dua të them është kjo, sa herë që reagon LSI-ja, atëherë jo që problemet nuk zgjidhen, por përkundrazi, ajo kushtëzon Partinë Socialiste, kushtëzon kryeministrin Edi Rama në të gjitha nivelet për fituar më shumë pushtet. Ky është qendrimi i Partisë Demokratike dhe ne jemi këtu thjesht për të sqaruar qytetarët me qëllim që ata të mos mendojnë se ka kush reagon nga majoranca në pushtet përveç se sa për opozitës. Opozita është ajo e sotme, është ajo që denoncon, është ajo që do të japë alternativën ditën e vijim dhe është ajo që do të largojë nga pushteti këtë plik. Faleminderit.